Pešeni si tu. Poš syta pešeni. Me qëtojmë rrit. Rrash se 37 vjet. Edhe pasha që të zët, e diçka që pjo thomë, shokun matë mirin e kumpos. A pesheni. Edhe janisi kë kë duj vetën, unë duj këto, së më kishë pa dashtë kur. Edhe se fundi janisi më mungës. Edhe tash vend si morë më më kërku folje e më më nëllë, më së më ikë, nisi më ikë zitit për pjetë. Edhe pasha qëtë zëtë edhe qëka që për thëmë. Qërë, kë, o kun e ka posanin Hasan. Edhe tash, zitit për pjetë të shku, të mënu më mikë që aty, dësha më morë vesh me tëmë. Mes më pos më mërzi, se si këm po kur gjonë. Pasha që të zëtë edhe qka që po të thërë, kura këm prit që plakë në zëtë. Shvi oronë të tukë. E ta shë qka mi bonë, pse ka po vetën kështu. Unë dësha me dialog më morë vesh. E po ta shë, pse e poni vetën këtë ditë. Se gjëna është. Kë, ka mujt më morë vesh, mos më bolazëm, kështu mja bon. E më bu më dojnë në një tjetët ashtësi. Qka thu ti? Të mi gëzitit për pjet. Më bu më ro boks. Dhe se e shtypi këton. Pe e shtypi dhe dorën për tullau. Se tash, mundët më dojnë në një maj fort se kë. E që që fa gjanje tash, që kam i bon këtina? E këm respektu bëllë. Nuk ma deke vlethën, i besha më hongon këtu. I besha mesh, plonë ca. Hajke. Pejse mi rritë bashkë, gjënak shtu, më të shtimi adhonë, shplokë e mi ahup jetë. Qërë? Specialë. Shoku ma i mirë që kjo kun. Kini kujdes mo nësë shoqënë një fërt. Shoqënë në ka pak në distancë se o keq kështu me arë funi më të metë në dorë shoku. E kështu që në distancë. Kjo është ma mimi kështu punë të veta o në të minja. Që shfar o doni orë? Ha u pa i shaj shet zat. Koko u shepev. Shaj shkop kjo. Me i shplak me i shplak. Me se bani vetem. Me u bon që shto. Ju tjertë pacova. Se gjana pacova. E marë pacova. Së më mundi me kryu ushtrin. Se ta mund për një ushtrin. Që të në që të vashbije. Ndikon nga të një 5.000 pacova janë. Edë. Dë bom shëtë armatim, s'ko më mujtë me juve. A për shplak, a po, kësa kom ju thotë. Tash, këto dhëtë me shohë, atje, më natu njëzë. Respekt, këmë pasë, për që, gjëna i zotit, për që e zotë, që e vëmë, që e hunën, tom. Ishala të atjetë nuk më kërsnojnë, si që kërë, ha? Tom, në natën e mirë, për që e zotë. Ooh, bzzz!